Parashikimet e javës për të shenjën së peshores. Pa do shikojmë se çfarë ka rezervuar kjo javë për shenjën tuaj. Që normalisht, përsa i përket çështjeve familjare, ekonomike, bashkëpunimeve në të rësi, të themi që nuk ka ecur edhe aq mirë dhe nuk keni qenë aq shumë të favorizuar. Megjithatë, shikoj që kjo javë sjell lajme nga jashtë, ose për ju goca që jeni në çift, ose deri diku prisni lajme nga i dashuri juaj për të parë se çfarë do ndodhi më tej. Atëherë le të themi që këto lajme ju vijnë. Por për gjithë ju peshorët, pavarësisht femra, meshkuj se çfarë mund të jeni, të martuar, të fejuar apo pa status fare, atëherë bie që kjo sjell mundësinë për fillime të reja, ndoshta fillime që mezi keni pritur që të ndodhin, sigurisht sidomos nëse sapo e keni mbyllur, pra për të gjithë ju që keni pas ndryshime në jetë, ndryshime jo të lehta, po goxha ndryshime, që kanë ardhur përmes vështirësive, pra për të gjithë ju që keni mbyllur një kapitull të rëndësishëm, i keni dhënë fund kësaj gjëje, le të themi tani që ju jepet mundësia të vazhdoni përpara. Atëherë kjo është një letër që mbart numrin 8 dhe si çdo numër 8, le të themi nëse do e përfaqësoj me banesën e 8 ose nëse do e marr në bazë të shenjës së Akrepit që është banesa e 8 vet dhe Plutonit në përgjithësi si planet, atëherë do thosha se këtu kemi transformim, që nuk vjen kollaj, vjen përmes buajtjes, dimjes, është përballja që bëjmë me frikën tonë, pasigurinë tonë, anën tonë më të errët dhe më në fund ja dalim. Prandaj po them që këtu ju jepet mundësia për një fillim të ri në mënyrë që ju të kaloni pikërisht këtë fazë të vështirë, këtë përballje me veten tuaj, siç e thash, me çfarëdo gjë që nuk shkon tek ju njerëve së pari si persona dhe më pas me situatat që keni përjetuar deri më sot. Pra shumë çështje ju është dashur që ti përfundoni, t'u jepni atyre një fund, sepse normalisht në fund të shkojë dhe në fundet se gjykundi, këtë gjë e keni bërë ju vet ose ka sjell vet situata një gjë të tillë, pra edhe mbase nuk e keni projektuar vet në jetën tuaj, po shumë tjetë e një situatë që ka ardhë dashi pa dashi, apo jo. Si do që t'i jetë, ju vjetë dhe dhe mundësia që ju të ecni për para, të keni një mundësi të repra, për ta korrigjuar gjithë këtë situatë, asi bëhet fjalë që po, por duhet të përdorni intuitën tuaj. Do të thënë, me sa duket, asgjë nuk ju mungon, e keni gjithë, e dini shumë mirë, se cilat janë aftësitë tuaj, e dini shumë mirë se sa të formuar jeni, por duhet të ndiqni intuitën. Sido që tjetë, duhet të ndiqni intuitën tuaj. Pra, përsa i përket këtij fillimi të ri që ju pret, ju duhet të ndiqni atë çka ju thot intuita juaj që me sa duket nuk gabon kur. Nëse themi tani për një çështje të rëndësishme, ta zëm për një biznes, ju duhet të merrni kredi, atëherë këtu favorizoheni. Pra mund ta bëni këtë gjë. Në një marrëdhënie të re unë do thosha bëni kujdes sepse mund të gjendeni papritur me një person që nuk e di, për mua nuk ja vlen sepse shikoj që ka një natyrë toksike. Atëherë, nëse kjo është pjesë e së ardhmes tuaj, do të thosha që bëni kujdes nga persona të tillë, nëse jeni në një moment ku kërkoni të merrni një kredi, po favorizoheni. Në çfarëdo lloj pushe tjetër të jetës tuaj, pastaj duhet të përdorni logjikën, më tepër intuitën, për të ecur përpara, për të vazhduar përpara. Nëse ajo mbyllje që ju thash, ai përfundim që patët në jetën tuaj ka lidhje me një lidhje toksike ose me një person që shumë me vështirësi mund ta përcaktoni se çfarë personi ishte, pasi nuk ju jepte një farë drejtimi të caktuar, okay, se për çfarë ose nuk i tregonte tamam se çfarë natyre kishte si person, atëherë le të themi që ju pret një fillim i ri. Sido që të jetë fillim i ri ju pret këtë javë, ju jepet mundësia të kaloni, të lini pas ato vështirësi ose ato përfundime që nxorrët në lidhje me jetën tuaj, me bashkëpunimet tuaja, gjëra që edhe mbas erodhën në familje, si situata, apo që quhen kapituj të mbyllur. Tashmë mundoni të jeni më vigjilent për sa i përket ardhmes, mundoni të përdorni intuitën tuaj, ju thash për bashkëpunime 1, për investime 2, për kredi 3, favorizoheni, përdorni intuitën tuaj siç u thash, është një moment që mund të përfitoni nga të ardhurat e dikujt tjetër ose nga menaxhimi i të ardhurave të dikujt tjetër, jo të ardhurat që vinë drejt për drejt me xhepin tuaj, okay? Për çështje të tjera pastaj, si për shembull 1, marrëdhënie që mund të ketë nisur tani, unë do të thosha bëni kujdes sepse është ende shumë herët për ta përcaktuar e para dhe dyta ka shumë mundësi që të ketë një natyrë toksike, sidomos nëse personi i jetës tuaj ose nëse personi që është prezent tani në jetën tuaj është i shenjës së Akrepit, këtu me të vërtetë do bëni shumë kujdes, sepse normalisht ose është shenjës së Peshqve, do bëni shumë kujdes nëse jeni me këto dy shenja
ose këto dyshenje janë prezente në jetën tuaj, sepse nuk ju sjellin gjëra pozitive, ju sjellin gjëra negative dhe diku u vështirësojnë jetën dhe u vështirësojnë të ardhmen. Pra, kjo javë ju jep edhe zgjidhje ose ju jep mundësi për të gjitha ato situata që i mbyllët, kapitull që i mbyllët në jetën tuaj, të keni një fillim të ri, të mund ta korrigjoni situatën, të shikoni se ku mund të përfitoni, ju thash, përsa i përket ardhurave përfitoni jo nga ato që i fitoni vetë, për nga ato që mund të përfitoni nga të tjerë, se që janë hua, kredi, pensione, fonde, e të tjera gjyra me radhë, varet se në çfarë fushë operoni se cili prej jush, përsa i përket biznesit, investimet janë të rëndësishme, lejoni dikë tjetër të investojë kështu me radhë, por në marrëdhënie në çift, ato marrëdhënie që nisin tani, unë do thosha bëni kujdes. Bëni kujdes shumë, domos nëse ky person që po hyn tani në jetën tuaj ishte shenjë sakrepit ose i peshqve, okay?